Moti i keq me reshje dëbore dhe shiu ka përfshirë Shqipërinë ditën e sotme. Gjatë orëve të fundit situata është përkeqësuar në disa qytete në veri dhe juglindje. Trashësia e dëborës ka arritur 40 deri në 50 cm. Bashkia Fusharës ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme për shkak të reshjeve të dendura të borës, njofton kryetari i bashkisë Hil Curri. Ekipi e emergjencave civile të bashkisë nënvizon Matej, ai po punon me të gjithë sektorët dhe po përballemi situatës. Kryetari i bashkisë Hil Curri njofton se do të bëjë të pamundurën për të u gjendur pranë banorëve në të gjitha njësitë administrative, i Ball, Blerim, Fierz, Qafmali. Po koordinojmë punën me emergjenca civile kombëtare për të përballur situatën, njofton kryetari i bashkisë. Ndërkohë, autoriteti rrugor shqiptar ka dalë në një njoftim në lidhje me gjendjen e rrugëve në vend për shkak të motit të keq. Sipas RSH, në aksin malor Vaudejes Puk Kukës, ura e Çerenecit Bulqiz, ka rreshje të shumta dëbore ku në Qafmali arrin deri në trashësi 40-50 cm. Në terren po punohet me 4 borë pastruese, qarkullimi kryhet me vështirësi dhe me kujdes, sidomos në segmentin Fierz Qafshllak, pasi ka erë të fort që e përhap dëborën nga bankina në rrugë, duke sjell edhe prezencë të orteqeve, çka vështirëson punën e borë pastruesve. Rekomandohet përdorimi i zinxhirëve si dhe shmangja e këtyre akseve nga drejtuesit e mjeteve deri në qetësimin e situatës, njofton RSH. Disa automjete janë bllokuar në rrugën e Arbrit, segment nga ura e Vashës deri në qafën e Buallit, pasi tentuan të lëvizin pa zinxhir. Në këto kushte, policia rrugore u detyrua të bllokojë plotësisht qarkullimin në rrugën e Arbrit dhe lëvizja është devijuar në aksin e vjetër që kalon nga Shkopeti. I gjithë qarku i Dibrës është përfshirë nga rreshjet intensive bore. Ndaj këshillohet përdorimi i zinxhirëve dhe akset Peshkopi-Maqellar, Bulqiz dhe Peshkopi-Kala e Dodës-Kukës. Në aksin nacional Korç-Bilisht, në afërsi të fshatit Cagonj, një taksi doli nga rruga për shkak të ngricës dhe përfundoi në kanal. Përpasoi dy pasagjerë mbetën të plagosur. Rrugët e qarkut të Korçës janë të kalueshme. Përfshirë Qafthanën, por shoferët këshillohet të përdorin zinxhir në makina. Në Kukës, trashësia e borës shkon nga 15 deri në 30 cm. Fshatrat malore Topojan, Zapod, Grykçaj dhe Arren janë të izoluara nga bora dhe ka mungesë të energjisë elektrike. Ndërsa rrugët nacionale janë të kalueshme me zinxhir si Kukës Krum, Shishtavec, Bushtric. Në rrugën e kombit, kompania kontraktore po punon për ta mbajtur hapur me borë pastruese dhe pse rreshjet janë intensive. Në segmentin nga tuneli i Kalimashit në Fan qarkullohet me vështirësi. Edhe në qarkun e Shkodrës, rreshjet e të borës janë intensive këtë të shtunë. Aksi Bog Qafthore është bllokuar. Kësisoj fshati turistik i Thesit ka mbetur në izolim, ndërsa rruga e Vermoshit kalohet me zinxhir. Po kështu, vështirësi paraqet Puka ku bora bie pandalim prej disa orësh. Rruga nacionale Puk Fusharës Mirdit është e kalueshme me zinxhir. Në Mirdit trashësia e dëborës shkon në 25 cm, ku disa fshatra malore në Selit dhe Orosh janë në izolim. Po kështu ka mungesë të energjisë elektrike. Era e fortë ka vështirësuar lëvizjet në rrugën nacionale Lezhë-Milot, ku përpasoi një kamion është përmbysur në anë të urës, fatmirësisht pa pasoja në njerëz. Trafiku paraqitet i rënduar, ndërsa policia rrugore apelon drejtuesit e mjeteve të ulin shpejtësinë.